Për shëndetje të ndëruar të lëshikues, jemi bashkë edhe sonte me emisionin komplot sonte, për temë do të flasim për aplikacionin Sky ACC, si dhe rjetin e kriminelleve nga Kosova. Shohim storin, pasaj do të kemi në studio me Piseta. AI ECC është aplikacioni ku njerëzit të përfshirë në botën e krimit plasim për organizimin e traficjeve, porositin e vrasjeve dhe gjithë shkat tjetër mbi aktivitetin e tyre kriminal. Dekriptimi i Skajit të cë ka qua në arestimet e emrave të rëndësishëm të botës së krimit. Aplikacioni është dekoduar dhe është mbyllur në vitin 2021 nga një operacioni Europolit. Për të shkarkuar dhe përdorur, duaj të kishë një telefon të posaqëm. Skaj është përdorur masivisht edhe nga shqiptarët. Si pas disa burimeve, thuet se 16.000 shqiptar rezultojnë të jenë abonent në aplikacionin Sky, prej tyre edhe nga Kosova. Se fundmi nga zbulimi i komunikimeve që këshin bërë në Sky dhe Engo, spak ndërmori një mega operacion të quajtur metamorfoza. Kemi ndje kur dhe tajni jemi në studion e misionit komplot, pra për zhvilluar analizen me profesorin Mustaf Bajrami si dhe me Arjan Islam Niku, minë broma, mirsikin, ja. mirë se kënja. Minë broma. Sonë të pojnisi me Arjan Itim, pra të klasim për aplikacionin Sky ACC. Qëfar është kjo aplikacion? Sky ACC është i aplikacion i cili është i enkriptum, apo i fshehur në kode të komunikimit, pra mund të të futën persona të ndryshëm me identitet të pasbuluar, në thonjza të pasbuluar, pasi që këto programe, si programe të ndryshme tjera, që janë në treg, janë programe të cilat janë të zhvilluara nga qeverit e ndryshme botërore, të cilat pastaj të dhenat, të tabazat, i shesin qeverive të cilat janë në interesim për të dënat të caktuarat të tila. Pra... Pra të dënë që ka një bashkëpunim mes të qeverive dhe këtyre grupeve të cilat janë pies e këti aplikacioni dhe përdorin këtë aplikacion, sepse është për kontrabon, Facebook, për krem, për qita. Facebook, shambull konkret, për marim një shambull konkret. Facebook është një rjetë social, aplikacion social për shoqërim, për biseda për ndarje të përshtypjeve të tjera. Por prapa Facebookut janë statistika të shumëta të cilat bëhen përmes enkriptimit të të dhënave të rajoneve të ndryshme, të qyteteve, të shteteve, pra përmes platformës Facebook e, që është pronari Amerikane, po i thejo Mark Zuckerberg, janë të dhëna të shumëta që pastaj mund të shfrydzohen për nëzirjen e përfundimeve, konkludimeve të ndryshme, shambull konkret, sa so është niveli i shikushmëris ose i vëmendjes në luftën për Palestinën, tani në, në dërmjet Palestinesve dhe Izraelitve në Palestinë, në Facebook, mund të nëzjerën nga platforma Facebook, mund të nëzjerët një përqindje globale, rajonale, kontinentale, shtetërore, se sa so është vëmendja e, e përqendruar aty. Te uh, Sky ACC, ne e kemi edhe platformat tjera të enkriptuara në thunjë prap, e kemi edhe uh, Viberin, që është produkt uh, Izraelit, që Viber i cili i ka të dhenat e bisedave të të gjithë personave që janë të kyqur në, në Viber. Të njëtën kohë i kemi një telegram i cili është produkt ë, Izraelit, disa thonë në Rus, po unë prapë dyshoj që është Izraelit, dhe një grup telegram, po më një aplikacion telegram, i cili shfrydzot edhe aty për grupe për bisedat e inkriptuara, oh. që në fakt nuk jënë të inkriptuara, sepse aty, të gjitha këto jënë të, të të qashme nga kompanitë të cilat i kanë ndërtuar ato, i kanë kryuar ato. E kemë programin tjetër, mandej, të aplikacionit të inkriptuar, prapë dhutë edhe për këte, signali, është aplikacion i komunikimit, i cilë thot nuk është i përgjueshme tjere tjere, mm. por kem, mandi, në anën tjetër, kem jo vetëm software apo e, aplikacioni, kem edhe hardware, pra telefona, celular, kryesisht është BlackBerry, cili nuk është i, i përgjueshme, njëri nga modelit e BlackBerryt, cili nuk është i përgjueshme, ato në fakt nuk mundët me u përgju, por që mundët me u e, lokalizu, përmes IP-ve dhe qasjes në rjetet e internetit, mundës me u dit lokacioni i telefonit. Por përgjimi me u bo i ti është i pamudë. është i kryuar asisoj aplikatë, po më hardware-i, i cili nuk, nuk mund të përgjohet. Pse nga kështë është i kryuar, pra? është Dhe nga produkt, kush përdorët pas taj? Kresisht e përdorin personat ma me influencë në politikë, në, në, politik, në botë. Kresisht. Qëtë në ashtë të më fëndë? Blackberry, Blackberry. Blackberry. njonin prej, verzionin në sakt. E kom, kom mm -hmm. ditë, po në fakt, ndoli prej me në shtani. Pra, asistentët ose këshiltarët e politikanëve të, të mëdhej. Kresisht ata i përdorin ato telefona. Ha për, uh, për të komunikimin e e, e, e e mesajëve të ndryshme dhe porosive. Pra, në Europoli kishtë zbuluar, mdo këtë vitin 2022, uh, këtë aplikacionë dhe disa prej përduruzve që thuet në mesin e tyre ka edhe shqiptar. Po, s'ka e i, i sisi zërta reshtë që është kryuar nga një kanadez aplikacioni dhe është lansuar si aplikacioni qashëm për të gjithë, për komunikim të enkriptuar, të fshehur, por që në fakt Interpoli dhe rasti i kontrabandës, pagesave dhe komunikimit të një grupi të madhë mafiozë shqiptarë në Belgjik, hodhin në, në, në pase edhe ky program, aplikacion, është si këta të gjithë të tjere që në fakt është i qashëm, por që qeverit në këtë rast Sky ACC, që është produkt kanadez, qeveria kanadeze e shet aplikacionin agjensive të inteligencës, pra në pyt janë miliona euro apo dolar për të ju dhën e drejta për të pas qasje në të dhëna në databazën e shembul konkret tani Sky ACC. Kus janë shqiptarë që janë pjesë e këti aplikacioni? Jënë shumica nga Shqipria, shumica nga Shqipria, por që është rjetë i, i, i madhë i cili ka arritur dhe deri në Kolumbi, pra shqiptarët tani në mon nuk e, blejnë drogë, narkotikë nga kolumbianët, po ata tani më jëmë pronar të plantacioneve në Kolumbi dhe ata e bëjnë ekskluzivisht dhe drejt për drejti transportimin dhe shqitjen e, e, e drogës, kryesisht e binë e sielin dheri në Shqipëri dhe pas Shqipris, pas taj e, ose nga Grecia, ose nga Italia dhe rrug të tjera e, në përbot. Po ka edhe dërgesa që vinë ekskluzivisht drejt për drejti nga portet e Amerikës Latine, por edhe Amerikës Veriore, drejt portit të Rotterdamit, ne kemë pas emision, emision po. Kemi të posaqen për këta. Po. Profesor, kush me ndonën që mund të jenë pra të përfshirë në këtë rast të rjeti kriminelve nga Kosova? Një ndërpundet, një ndërpundet më të menqëra që mund të bëj një njeri është të thëtë nuk di atëherë kur nuk di dhe mos me përzi aty mohabetin sa për të dukur. Tasht, jemi në një tavolin, jam në një tavolin me një ekspert që qenë 20 vite e te për mirët me, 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 me këtë, jo me këtë bëprim po me, me internet me, e design, me dizajn me gjërat të cilat, me të cilat unë jam fare pak i e, familiarizuar. Bile, bile, kur kam nevoj ndë një herë, në Facebook apo në, në, në rafsh e tjere, ose i drejtohem profës ose e shkru një status në, në Facebook dhe kërkojnë ndihmën e meqve të më ullëzojnë. Unë dua ta e shikoj qështjen nga një perspektiv tjetër, shumë shkurt. Sa do që rjetet sociale dhe Facebook i kanë siel njeriut të mira, i kanë ofruë njerëzit me zvete, shëqërit, e kanë përshpejtuar rukëtimin deri të informacioni, pra kanësiel shumë të mira shëqërisë njërzore, rjetës sociale dhe Facebook, si që u përmendë këto, e, më shumë se kaq i shërben e, shërbimeve inteligente, organizmave inteligente në botë, që Këtyre shërbimeve u kanë dihmuar shumë edhe materialisht. Jo përshkak të përfitimeve aty, po përshkak se është reduktuar më shumë se 500%, më shumë se 500%, numri i agendve të agensive inteligente në botë. Në vend se të obligohet, apo, Të, të, të e, angazhohet një agent për të zbuluar një njeri apo pra një shëshri isjet, apo i të kanë ka kryuar po. e paisjet në përmes tyre i bëjnë. Shikoni për shemëll vetëm në, në Shqipëri nëse nuk ga bohem, në përmes kësaj Sky acc mm -hmm. janë zbuluar 6500 veprimtari ose veprimtar kriminal nga ata një numër i madhë janë burgosër dhe është janë konfiskuar asete afer një miliard euro të bandave kriminale të cilat janë zbëlluar në përmes këti aplikacioni apo si e, të quaj. Krejt ato që, që duha të them, me që po do me thonë në edhe në kësa tema, që janë shumë larkë rafshëve të mija e, studimore, krejt që ka mund të them është se shoqëria njërzore vërtetë vërtet, viteve të fundit, dekadeve të fundit, ka dal prej, prej binarve të një shoshrije që Allahu gjellë shanë hu e qua njerion khalifetullahi fil ardë, za i ti në tokë. Gjdo gjë që bëhet sot, gjithë në botë, synim final, nëse jo të vetëm, e ka përfitimin material vlera e njeriot, aj aspekti shpirtror, indërgjegjes, që e bën një qenje, gjys me lache, gjys njeri, që e bën një qenje e kryuar nga mishi koci, por dhe nga shpirti, e ka degraduar. Pra, edhe rjetet sociale, me gjithë të mirat që, që e, i kanë sielon, e kanë hudhër njerion në një humnerë, në të cilën e shohim se më shumë vepranë si një si që qua në Kurani, esfele sa filin, ma shtaz se shtaza, se sa që duket të këshëshrit njërzore, aja nuanca njërzore, se dua të bëj mirë për hirtë të zotit dhe për hirtë të njëriot. Arjanit, qëfar është aplikacioni Matrix, pra i cili është përdorër edhe në Shqipri për të kryrë këto porosi, qovë kontrabande e drogës apo edhe për porosi për vrasja? T të njëtës, të njëtët, Të natur, është e njëtës natyr, është e njëtës natyr, me ndohët që është aplikacion dhe matriksi, me ndohët që është aplikacion i enkriptuar dhe i papërgjueshëm, i pasbulueshëm për personat e cilët e, e, e përdorin, apo janë pjeset e saj, për vetë faktin se një aplikacion i cili kërkon registrem, Dhe du të jenë telefonat të posaqëm, kështu thuj në raport. Po, është e vërtit, po për vetë faktin se, po BlackBerry Blackberryt jënë pytje, jo tjetër, jo tjerë, Ka qenë edhe një, një, një nokja e, e më mm -hmm. pashme, pa jo ja nuk, nuk eksiston më në tregë. Ja jo pak në numra. Atër në qofë se ka qenë Blackberry, pra dhe kjo e pas ka qasin në, në zbulim. Edhe Blackberry. Blackberry po, po nëse uh, Blackberry, nëse uh, qasët në uh, enkriptim mm -hmm. të uh, të pajisjeve të enkriptuara, atër ka gjasa. Por ka programe të posashme të Blackberry-t që e, nuk, kë, nuk mund të enkriptohen. Pra, është edhe matriksi është i njëta e njëti profil, e njëta platform. Me ndohët se jënë të sigurët në komunikim, por në fakt, në momentin kur qeverisë, i duhet në një poen politik, ose kryeministit të qeverist, ajë përmes uh, ati aplikacioni, ose inkryptimit ati aplikacioni, e eshet komplet atë rjetë kriminal, për të arritur qëllimin e ti final, si që është rastit tani edhirama, që po uh, me gjdo kush, me mishë e me shpirt, po mundohet të tregoj uh, Aliancës Veri Atlantikis, është më ide një për sekretar të Natës. Pra tani i ishet të gjitha, Uh, edhe ato grupe kriminalit të cilat i ka lejuar, sa so, të ato, ato, ato 3.000... Uh, uh, pra këtu ka qeni i përfshirë edhe një, një drejtori policisë në shqipëshme. Po, besa, besa, edhe uh, drejtori policisë dhe kogjë arogant ndaj kundër pushtetit dhe, dhe uh, legislaturës qeveritare. Pra ka qeni një në thonjë za uh, një macho, një makrobosë, i e, rajonit ku a i ka qenë drejtor policie. Pra, këtu nuk kemë të boj me persona të thjeshtë. Tu kemë boj me një rjet të shtrirë krim, kriminal. Po Kosova, ku është në pra në këtë piesë? Nuk është përbendur. Realisht, Kosova e, nga... Këtu të të me boj një ndarje. Ha? Unë nuk e ditë a është e mira për po e kjeqe, por vërtet, Kosova është shumë ma e pastërt, nga forma e, e, e të tila të, të, të krimit dhe, dhe, dhe të korupcionit po, të krimit dhe korupcionit në nivel sa so, dhe, so ku, dhe ku ka arritur e, Shqipria Shqipria është sot për momentin është një nivellet A ko, më të pa, larta që janë në të, nëri, e, Po ka pa tjetër po, tani së fundi u, u Burgas një, një infamshëm në, në Stambol dhe i kërkuar gjatë. Kemi në grupet kriminalit të Belgjikës ka dhe shqiptarë të Kosovët. Por nuk janë... Në numër ashtë matë matë. Në numër mat, të po, ashtë matë matë. Mat, mat. Jo që janë Kosovarë dhe neve unë tani po, po i kursej, po vërtet në nivellit e kriminalitetit e, ku kanë arritë... Këtë bëjtë jo me mentalitet, apo përshka këse kemi në dërkomtarë këto dhe në mbajnë në kontrolë, sepse jemi i njëjti brumë. Qëka të mërmenja? Uh, profesor, Në ta është edhe mentaliteti. Jënë të gjitha, por unë dyshoj dishka tjetër dhe vlesoj që jë kem thonë edhe në emisionit më kaluora. Periuda enveriste e ateizmit, i cili person dhe generat të pakten dy generata e kohës e komunizmit ateist, nuk e ka njoftur kryuësin si kryuës të njerëzimit dhe të tokës. Pra ata pa keq kuptime, pa uh, u uh, ofenduar askush. Ata persona, për mendimi tem, person i cili nuk e njef kriusin dhe zotin, si, si fuqie, plot fuqishme, a është i parapart me shtazën. Dhe ky personalitet, ky profil i, i personave, është në majat e krimit uh, dhe kriminalitetit sot në botë. Falimderit që ishtë një pjesë të emision. Falimderit të dhe juve. Kastëve për këtë këti emisioni, shkuzë të ndërguar do t'akuem i nesër mbroma dhe atërnatën e mirë dhe më